Që thoni përpara se të ndizeshin kamerat, edhe po flisnin për situatën në cilën ndodhet vendi sot, edhe kishte shumë nervozizëm lidhur me median, i ftuari im i parë, i cili është zvëndës kryeministri i vendit, Erion Braçe. Shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit juve. Edhe po thoja që ka nervozizëm qeveritar ndaj mediave. Me thënë drejtën, unë e kuptoj që në shumë studio televizive bëhen debate tonë dhe ata të ftuarit nuk bazohen shumë tek informacioni, një pjesë e mediave dhe kanë provokuar panik. Po prapë ky nervozizmi juaj bien sy më së shumti. Po është situata. Është situata në cilën ndodhemi që ka tension shumë të madh. Nga një anë është presioni i njerëzve që kanë marrë një goditje shumë të fortë nga ngjarja sismike, nga tërmeti, biles nga 2 tërmete në një afat në një periudhë kohore shumë të shkurtër. Nga krau tjetër është qeveria që është nën tension sepse duhet i përgjigjet sa më parë, sa më shpejt dhe cilësisht pritshmërisë atyre njerëzve që janë realisht në nevojë. Dhe kjo bën që të ketë tension me çdo kënd që hyn në këtë mes dhe është i pa informuar në rastin më fatlum dhe keq dashës në rastin më të keq. Unë nuk kam nervozizëm për gazetarët apo ndaj gazetarëve të rinj, ata që kanë raportuar ngjarjen nga minuti i parë deri tani, ditën e sotme, sepse kanë qenë prezent. Sepse ka qenë prezent, e njohin situatën, kanë qenë aty, kanë folur me njerëzit, kanë komunikuar me të tjerë njerëz që kanë ardhur në ndihmë, kanë folur me forca që janë angazhuar në operacione, kanë folur me banorët vetë, ata që janë të prekur, kanë folur me autoritetet vendore, kanë folur me autoritetet qendrore dhe natyrisht kanë një pamje të përgjithshme, shpeshherë edhe konkrete të gjës aty ku ka ndodhur. Në zonën e Tiranës, Durrësit, Kryes, edhe ne mund t'ia fusim kod, po ne bazohemi tek ato që thon reporterët, në përgjithësi, ja fusim dhe kod, po e bëjmë me kulpa dhe në emër të kategorisë. Në fakt nuk e kam. Por bazohemi tek ato që thuhen nga reporterët. Tash mua nuk më rezulton kështu. Në pjesën më të madhe, tani më fal që po ja u them hapur, po në pjesën më të madhe nuk më rezulton kështu. Dhe në qoftë se doni t'ja u them deri në fund, irritimi i madh nuk është as me ju. Irritimi i madh është me drejtues portalesh, të cilët nuk kanë gazetar. Ta themi siç është. Për më tepër nuk kanë patur fare gazetar në teren. Për më tepër nuk kanë as tani gazetar në teren, të cilët bëjnë komente, analiza, mbi atë që ata marrin me mend dhe që realisht nuk është ajo për cilën flasin. Për fat keq, ta drejtues portalesh janë edhe ata që kanë populluar numër më të madh të studiove televizive deri më sot. Janë ata që bërtasin më shumë, janë ata që bëjnë edhe gjyqin, janë ata që japin edhe verdiktet fundore në për studio, të cilat i dëgjojnë njerëzit dhe pastaj përcillet akoma më fort aty ku tensioni është më i madh, tek ata që kanë nevojë për ndihmë, kanë nevojë për zgjidhje konkrete, qoftë në sasi, qoftë edhe në cilësi atje ku ndodhen. Ta lëm median se është. E lëm se nuk ja vlen. Është një diskutim. Jo, ja vlen. Jo, me thënë drejtën nuk ja vlen. Shiko, unë nuk kam dalë deri tani të flas për shumë arsye, dhe arsyeja themelore është se kam qenë në punë. Disa herë që kanë ftuar Erion Braçe në studio dhe më në fund erdhi. Kam qenë në punë, realisht kam qenë në punë. Kam fjetur atje në makinë, në Thuman, me orë të tëra kemi qenë atje në territor deri në momentin që doli dhe viktima e fundit nga rënojat e Thumanës. Pastaj jam zhvendosur në Bupq dhe kam qenë midis ti Trekëndçi, Bupq, Fushkruj dhe Thuman gjatë gjithë kohës. Pastaj edhe në Laç dhe në Lezhë. Dhe kjo ka marrë pjesën më të madhe të kohës, por nuk kam pasur asnjë lloj dëshire që të dalë në media sepse mendoj që spari duhet jem unë i informuar për gjithçka që ka ndodhur, dhe së dyti duhet jenë ata që janë në për ato studio të informuar për gjithçka që ka ndodhur. Të bësh debat i pa informuar ti vetë dhe të pa informuar ata që ke përballë është humbje kohe, ndërkohë që koha është shumë e vlefshme për ndihmuar ata njerëzit që janë atje. Gjo, pse Thumana ishte si qendra e gjithë kësaj historie tragjike? Sepse pati numër shumë të lartë të viktimash. Po pse? Pse?
Pse aty ndërtimet ka qenë kaq dobta? Pse vetëm Thuman? Nuk janë ndërtimet shumë dobta vetëm në Thuman. Duhet kuptojmë që Thumana është një zonë rurale. Pavarësisht se i është bashkuar Bashkisë së Krujës, i është bashkuar si një zonë rurale. Nga ajo që unë kam dëgjuar nga njerëzit atje, Thumana ka qenë një pikë e dërgimit vazhdimisht të njerëzve gjatë kohës së regjimit të Hoxhës. Pra, për shkak se ka qenë edhe një zonë kënetore, për shkak se ka qenë edhe një zonë ku ka pas nevojë për punë, për krah pune, etj. Me radhë janë dërguar kohë pas kohe, aty gjen një komunitet. Apo jo? Jo, ky është një komunitet për cilin unë po flas, shumë heterogjen, i krijuar i tillë, jo thjesht dhe vetëm për shkak të internimit, po edhe për shkak të dërgimit krahut punës për të punuar atje. Si laç. Pastaj i është bashkëngjitur në mënyrë të qartë edhe kontingjenti të internuar, të cilët janë përdorur në mënyrë konstante për punë ndërtimore. Sipas idesë së atij regjimi që ishte për të ndërtuar edhe apo për të thehuar sa më shumë njerëz si krah pune në ato territore. Dhe cilësia e pallateve të ndërtuara në Thuman, natyrisht që ka qenë mizerabël. Ai ishte ndërtesa të ndërtuara gjatë komunizmit. Po, që të gjitha. Çfarë është goditur në Thuman janë ndërtesa të kohës komunizmit. Ato që sollën edhe numrin e lartë të viktimave. Po në vende të tjera? Rreth e qark Thumanës. Po sa edhe në Durrës ju jeni informuar besoj si zëvendës kryeministër. Çfarë është rrëzuar? Atëre, është shembur një pallat që ka qenë ndërtuar para viteve 90. Është shembur një pallat tjetër që është ndërtuar pas viteve 90, diku rreth viteve 93-94. Dhe pastaj janë ndërtime të tjera të bëra me leje dhe pa leje, të cilat janë rënuar dhe kanë marrë edhe numrin e lartë viktimave prej 25. Po është përgjegjës për ndërtimet që janë bërë dhe që kanë rënë? Këtë duhet ta thonë dy organ, që janë shumë të rëndësishme. Vetë shkuat vitin 93, ishte që ke pa drejt. Jo, s'është pa drejt fare. Unë po flas për tipologjinë e objektit. Për tipologji, pra, një tipologji është objekti ndërtuar para viteve 90. Dhe po të shkojmë më specifikisht janë ca objektet ndërtuar para viteve 90 me tulla silikate dhe pa kolona, betoni. Pa kolona sismike betoni. Fare, siç ishin ato të Thumanës, që kam pa unë. Që kam ne 2 ditë atje në rënoja dhe s'jam bërë asnjë minutë me plur, sepse pavarësisht se kishte rënë objekti, pavarësisht se binte objekti, domethënë nga ato rënoja nuk dilte as pluri më minimal. Do të thotë që materiali që ishte përdorur ishte mizerabël, nuk ishte lidh fare. Midis tullave silikate që kanë edhe një sipërfaqe akoma më të lëmuar edhe që ekspert mund ta trajtojnë shumë mirë. Pra fola për tipologji objektesh. Vetëm se në perceptimin popullor, Durrësi sot, kështu si është Durrësi Vangjush Dako. Ky është perceptimi popullor. Popullor apo mediatik? Edhe mediatik. Është legjendë atë. Fillon mediatik dhe përfundon në pastaj në perceptim popullor. Aty nis. Për shembull, kam dëgjuar gjatë gjithë kësaj kohe që të 6 objektet që kanë shkaktuar viktima në Durrës janë me lejet Vangjush Dakos. Nuk dua ta mbroj fare Vangjush Dako. Nuk janë. Po e them publikisht tani. Çdo leje që ka lëshuar Bashkia e Durrësit në të gjitha kohë, duke filluar nga viti 1991 e deri ditën e sotme, të verifikohet 1 për 1. 1 për 1. I takon kryetarit parë të Bashkisë, të dytit, të tretit, katërt, fillon me tanët, Miri Oti, Lefter Koka apo Vangjush Dako të verifikohet 1 për 1. 1 për 1. As nuk e diskutoj. Prandaj ju thash që përgjigjen për pyetjen që ju bëni duhet ta japin 2 institucione, Prokuroria e Republikës dhe Gjykata në fund fare. Por të 6 objektet që kanë marrë jetën e njerëzve nuk janë me lejet Vangjush Dakos. Është gjëja më e lehtë e mundshme për tu verifikuar. Le të shkojnë në Durrës dhe t'i verifikojnë 1 për 1. Shkojnë atje, të hyjnë, të kërkojnë dokumentacionin dhe ta verifikojnë. Dhe pastaj të dalin të bëjnë edhe akuzën, edhe gjyqin, të japin dhe vendimin në të gjitha studiot. Ta bëjnë këtë gjë. Hotel Ljubljana me lejet kujt është? Hotel Ljubljana nuk është me lejet Vangjush Dakos. Me lejet kujt? S'ja u them dot tani në moment. Po nuk është me leje të Vangjush Dakos. Dhe Hotel Ljubljana nuk ka marrë jetë njerëz. Hotel Ljubljana është vendosur dhe është shembur në mënyrë të kontrolluar më pas. Është Hotel Miramare, nuk është me leje të Vangjush Dakos. Është Hotel Palma, quhet, nuk është me leje të Vangjush Dakos. Madje e ka përgjegjësin brenda. Është pronarja e hotelit përgjegjësia. Është brenda atje. Pallati i viteve 93-94, ku mor jeta edhe një familje të një kolegu ton që ka qenë deputet në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, nuk është me leje të Vangjush Dakos.
Fare zero. Pallati i kohës Enverit që ka rënë nuk është me leje Vangjush Dakos. Me këtë nuk dua që të them që nuk duhet ketë hetim. Jo, duhet ketë hetim dhe po zhvillohet hetim për çdo leje ndërtimi që është dhënë atje. Madje nga pallatet e rrezuara janë marrë mostrat materialeve ndërtimi që janë përdorur, që nga hekuri, betoni, tullat, llaçi e çdo gjë tjetër. Dhe prokuroria duhet nxitojë për ta bërë këtë proces. Duhet ta bëjë mirë, duhet ta bëjë me seriozitet, me panshmëri, profesionalisht dhe duhet ngrej akuzën për cilin do që ka shkel ligjin. Po në Durrës është shumë e thjeshtë verifikohet. Pse? Që nga viti 2011 Durrësi është në një plan rregullues. Dhe çdo leje që është dhënë nga KRT-ja, jo nga kryetari i Bashkisë, nga KRT-ja e asaj periudhe, është lehtësisht e verifikueshme, është në përputhje me planin rregullues apo s'është në përputhje me planin rregullues. Është shumë e thjeshtë për të bërë gjëja, nga fillimi deri në fund. Okej, fakti që jeni të hapur ndaj çdo lloji hetimi edhe ndaj njerëzve tuaj është një gjë e rëndësishme, që po thuhet për herë të parë thuhet nga një njeri i rëndësishëm i qeverisë. Pse thuaj që thuhet për herë të parë? Ka thënë Kryeministri. Ka 5 ditë në Durrës, 6 ditë në Durrës që këtë hetime ka kërkuar dhe Kryeministri. Pse nuk e marrim një gjë? Shikoj, ka një problem shumë të madh në çdo media. Pardje që po përgatitesha për të dalë në një studio tjetër, u detyrova të shikoj televizion kapa vetëm fundin periudhën. Dhe thoshin 15 milionë euro ju dha BE-ja, sepse nuk ka besim ja iku ajo, mbaroi. 15 milionë euro ju dha BE-ja, sepse nuk ka besim ke një qeveri që është qeveria më e korruptuar e rajonit të Ballkanit etj. Mera ku diun nga këto historira. Ndërkohë që ishte me Z, ishte me figurë presidentja e Komisionit Evropian që thoshte është transhi i parë emergjent që ne po e zhvendosim nga instrumenti ynë i solidaritetit, ndihmë emergjente për Shqipërinë dhe pas saj do vinë të tjera. Është problem shumë i madh kjo gjë. E ka në ekran, e ka me Z, me figurë dhe të titruar në fund fare dhe nuk i referohet asaj që thuhet atje, që e thot me Z personazhi, po i referohet asaj që ka në kokë ai. Dhe ishte drejtues portali ky. Ky ishte drejtues portali. A e kuptoni? Është problem shumë i madh kjo gjë. Okej, problem. Por rastin konkret nuk është një hata e madhe kur u jepet një misinformacion lidhur me këtë gjë. Jo, është problem shumë i madh gënjeshtra. Gënjeshtra është problem shumë i madh. Unë ju thash, janë 6 objekte që janë rrëzuar në Durrës dhe kanë marrë jetë, është fare lehtësisht verifikohet se kush e ka dhënë lejen dhe si e ka dhënë lejen. E ka dhënë përputhje me ligjin apo s'e ka dhënë përputhje me ligjin? Është shumë e thjeshtë. Është shumë e thjeshtë për të verifikuar kjo gjë. Pse del pa verifikuar asnjë gjë dhe thuaj që kriminali është ai atje më tan? Pse? Pse? Si u troqa unë? Më pyet për hotel Lubian, thash nuk ta them dot tani se kush e ka dhënë lejen. S'ta them dot tani. Pse? Po pse unë duhet ta kem të përgjegjshmëri dhe ai tjetri që është atje përballë, që bën gjyqin në një studio televizive s'duhet ta ketë të përgjegjshmëri. Pse? A jemi të gjithë njësoj? A jemi të barabartë në këtë histori? A jemi të barabartë? Po pse ai e ka kollaj të shpallë kriminal dhe unë duhet të mendohem? Pse? Okej, në këtë rast opton edhe unë të jap të drejtë, po krijon idenë që këtu betejë është me dy palësh. Qeveria jon genuine, e virgjër, edhe gjithë pjesa tjetër opton janë të poshtër të ndyrë. Jo, më vjen shumë keq, nuk është kështu. Nuk është kështu. Unë ndava pjesën, se kush është pjesa aktive, genuine po të doni, është ajo pjesë që është në territor atje, që e ka parë gjën, e verifikojnë gjën, është atje dhe pastaj janë këta drejtues të portalet që bëjnë edhe analizin edhe dhënien e unë analizë nuk unë këto 2 ditë kam pa televizor. Ja u them sinqerisht, analizë nuk kam pa atë. Me thënë drejt. Analizë nuk kam parë. Se po të bëje analizë, nuk do fillon të këtu histori. Do filloj të i gjithë ky 30 vjeçar dhe te kapitalizmi që ne kemi ndërtuar gjatë këtyre 30 vjet. Këtu do fillon të analiza. Po unë nuk e shikoj këtë analizë. Këtu ka, keni pare, s'keni pare. Keni ndërhym kohë, s'keni ndërhym kohë. Kishit kokore, s'kishit kokore. Kishit doreza, s'kishit doreza. Kishit trupa të specializuara, s'kishit trupa specializuara. Ndërhyt në kohë, nuk ndërhyt në kohë. Kjo nuk është analizë, nuk vje keq. Kjo është thjesht ndërtohet një gjë për patjetër. Të bërë një vëzhgim kritik dhe shpresoj që me këtë të paktën me këtë të bëjnë dakord. Unë vërej që rrethana të tilla, sa herë që ka, këto janë tralla, edhe rrethana të tjera, të vetë një protagonist, jeni ju qeveritarë, kryeministri i parë. Edhe këtu ka ca struktura, ca institucione që janë krijuar, sa në fakt edhe janë prishur. Instituti ndërtimit, instituti sismologjisë, më thonë që janë prishur, nuk ekzistojnë më madhe. Jo, po mbarojnë ju dhe do të them. Ka disa institucione që janë ngritur. Është institucioni i mbrojtjes civile. Edhe rrethana të tilla të gjithë presin që protagonisti kryesor të jetë Haki Çako. Vetëm Haki Çako nuk duket në gjithë historinë. Është nga mëngjes deri në darkë në territor. Po vetëm ai nuk duket. Po tash unë e shikoj Haki Çakun, unë që kam qenë në territor,
E shikoja Akiçakun. Më keni pa në televizor që atyre ditë s'kam dalë. Jo, po kemi parë kryeministrin, më thonë 24 orë non stop. Po kryeministri ka përgjegjësi. Po duhet dalë. Në Itali përpara sa kohësh kur hap tërmeti, unë shifja në lajmet e rajt vetëm drejtorin e emergjencave civile të Italisë. Edhe ishte një burr i Zotit, ishte me vërtetë i Zotit. Dakor, nëse diskutoj këtë pjesë. Nuk e diskutoj këtë pjesë, keni të drejtë. Protagonizmi politik është më shumë se sa protagonizmi profesional në të tilla gjëra. Ama edhe kërkesa e gjithë qytetarëve të goditur nga fatkeqësitë nuk shkon ke Akiçaku. Vjen tek kryeministri, vjen tek qeveria, vjen tek maggioranca, etj. Se po t'ishte kaq kollaj, as nuk e diskutojnë që duhet fliste Akiçaku dhe unë merja distancën për një herë. Pavarësisht se jam munduar gjatë gjithë periudhës ta marr distancë, për të folur ata që janë më të zotë se unë, për të folur ata që janë më ekspertë se unë dhe për të folur ata që dinë më shumë se unë. Problemi është që ku e kërkojnë ndihmën, përgjegjësinë dhe reagimin e menjëhershëm qytetarëve. Ja kërkojnë kryeministrit. Dhe kryeministri po i përgjigjet atje në territor ku është. Atje në territor ku është. Mirë keq është atje në territor. Unë nuk kam parë kryeministër të tillë. Nuk dua se ju e dini mendimin tim, e dini dhe marrëdhënien time me Edi Ramën e etj. Me radhë. Nuk e bëj këtë për këtë gjë. Ama e keni nga minuta e parë, e orës 6:30 mëngjesit në zyrë dhe deri në orën 3:40 mëngjesit është lart të poshtë në territor duke komunikuar me njerëzit dhe duke mobilizuar edhe ato struktura vendore që janë atje. Pa diskutim, duhet ketë më pak protagonizëm nga ne politikanët, politikë bërësit, apo qeveritarët në këtë histori për t'i lënë vendin e ekspertëve, po patjetër. Pa më të vogël në diskutim. Po ama, keni parasysh edhe këtë gjë tjetër. Kush ju drejtua Institutit Sismologjik? Fill pas tërmetit. Ju drejtua njëri? I shkojnë ndonjë media? Madje edhe i fyen ku i referohen aplikacioneve banale ordinare që ju vinë për telefona. Dhe i instalojnë për telefon, edhe e fyen. Ka një faqe zyrtare i gjeumi, brenda të cilit është departamenti sismologjik me të mirat dhe me të këqijat e veta, me mangësitë e veta, po edhe me profesionalizmin e vet. Ju referu njëri? Po në momentin kur doli një budallaqe nga Durrësi dhe tha që po vjen tsunami në Durrës dhe i gjithë Durrësi bllokoi autostradën drejtim Veriut dhe në drejtim Tiranës për të ardhur për ty ndajt se atje s'do vinte uji, ju drejtu njëri Lambrodunit? Ju drejtu njëri Lambrodunit për të thënë, nuk ka asnjë lloj logjike në këtë histori. Ju drejtuan pas ishin bllokuar 2 autostradat, vajtën i vum mikrofonin dhe ai tha, kjo është çmenduri. Çfarë po bëni? Është çmenduri. Të vetëm njerëz që kalojnë një rol të jashtëzakonshëm në këtë situatë, që janë disa specialistë, ekspertë, sismolog, ndërtues. Eksakt, po kur? Luleta Boza ishte ylli i ditës dhe vazhdon të jetë akoma. Më ka një tjetër, është një poet i ri që ka dalë tani që shan Luleta Bozën. E pash dje në një studio televiziv. Edhe atë e sulmojnë. Pse? Sepse doli t'i the pak dritë etj. Me radhë në atë errësirën e fake newsit që mbuloi nga Tirana deri në Durrës. Megjithatë, po, është një pjesë e reflektimit edhe kjo për cilin pyes me ju. Për t'u larguar nga protagonizmi dhe për t'i dhënë në rol të fortë protagonizmi atyre institucioneve që janë vërtet shkencore. Është pjesë e reflektimit edhe mënyra se si duhen ridimensionuar këto institucione shkencore. I gjeumi është një institucion që e dini që është në varësinë e Universitetit Politeknik Tiranës apo jo? Cili? I gjeumi, Institutin e Gjeoshkencave, brenda të cilit është Departamenti Sismologjik. E dini këtë gjë? Jo. E dini që rektori i Universitetit Politeknik Tiranës ka 7 ditë, 8 ditë sot s'ka dalë kërkund? Dhe nuk flet, nuk thot asnjë fjalë? Unë nuk di çfarë formimi akademik ka ai. Iku dhe ky. A e dini që çdo që ndarë që ne mund të çojmë ke i gjeumi kalon përmes buxhetit të Universitetit Politeknik Tiranës, i cili s'ka as përgjegjësi minimale për ta mbështetur punën e i gjeumit? Po ja u them unë, sepse kam kaluar ditë të tëra, edhe me tërmetën e parë, edhe me tërmetën e dytë atje në gjeum brenda me ata njerëz, sepse doja që të qetësoja veten, që të qetësoja njerëz të tjerë. Po ju zoti Braçe e dini njerëzit këto ditë duke dëgjuar specialistët dhe ekspertët e inxhinierët e ndërtimit edhe sismologët kanë arritur përfundimin kupton që njerëzit e mençur të këtij vendi janë jashtë kupton strukturave të vendimarrjes së vendit. Ç'do të thënë? Nuk janë njerëz të mençur, kanë qetësuar dynjan dhe kanë sqaruar dynjan. Okej, po kanë bërë gjë më të mirë të mundshme. Jo, po tani ka edhe një problem. Tani ju çfarë prisni që një sismolog të jetë antar kabineti? Po nuk di unë, edhe mund të jetë, po është në punë po që. Po nuk të vjen një. E para nuk të vjen, sepse është në detyrën e vet, është në profesionin e vet, është në shkencën e vet. Madje janë mangut, sepse Universiteti Politeknik i Tiranës akoma nuk ka plotësuar strukturën e departamentit sismologjik në Igjeun. Akoma.
akoma. I bëjnë kërkesa sepse janë 3 veta që duhet dalin pension pas 2 vitesh, me qëllim që të marrin aty asistentët e tyre ti trajnojnë, ti bëjnë që t'ja lënë dikujt se do ikin pension, do ikin punën e tyre, dhe Universiteti Politeknik Tiranës akoma nuk i plotson strukturën. E dini këtë gjë? A dini që institutet në këtë vend u shpallën të nëmur me reformat nga 92 deri në 96 dhe pastaj me ca reforma të tjera që vazhduan pjesë u shpallën të nëmur. Një nga vëzhgimet kritike që mua më zhdukur racional ka qenë që mbas tërmetit të shtatorit nuk u morën masa, sepse ishin biletë Jo, s'është shufar. Nuk është shufar. Ka vendimet qeverisë. Ne jemi në proces, tani që folëm, për shembull, një shtëpi. Cila ndërtese e dëmtuar seriozisht gjatë tërmetit shtatorit është rrethuar me s'ka pasur ndërtesa të dëmtuara seriozisht. Po cili qytetar janë lajmëruar që duhet të kenë kujdes? Tani mu më vjen keq se lexova edhe një listë me kërkesat të Partisë Demokratike që ka vendosur të bëj rolin e prokurorisë në këtë vend. Tani, për Thumanën, për Durrësin, për Tiranën ka nisur procedime penale prokuroria. Ka regjistruar procedim penal dhe për kryen e tjerë, verifikime dhe hetime. Tani, të hy unë, të hy PD-ja, të hy PS-ja, të hy PBD-1-ja, ku di unë çfarë partish tjera ka ky vend, për të bërë hetimin e kësaj gjëje, sikur nuk shkon. Që nga dje kemi një prokuror përgjithshëm që është në krye detyrës dhe me çfarë dëgjova sot. Dhe PD kishte përgëzuar zgjedhjen atje. Po më në fund është shqyrë. Pas ka përgëzuar. Po ishte gjëra e mirë, po, vërtet. Po pra. Po për Kedin sa gjë apo sta gjë pra? Atë e la. Kedi kush është? Po për Spakun? Këshilli emërimi në drejtësi është plotësuar dje, është edhe shorti, hidhet një herë në vit. Nuk thënë, jo, ishte fokusuar te prokurori përgjithshëm. Edhe ajo vazhdon të jetë nëmur. Kedi vazhdon të jetë i nëmur edhe Kedi. Po për këtë Spakun që nuk po bën vetimin akoma, apo s'kan thënë gjë as për atë akoma. Okej, shumë mirë. Por po them, duhet hyj prokuroria të merret me këtë gjë. Siç e ka nisur hetimin për Thumanën, etj me radhë. Në dijenim time, në aq informacion sa kam marrë gjatë këtyre 2 ditëve, të gjitha dosjet janë të arkivuara në Bashkinë e Kryes dhe në emergjencat civile dhe natyrisht janë vënë në dispozicion prokurorisë. Se ta hetojnë ata nga A-ja tek Z-ja. Gjithë këtë proces. Çka ka ndodhur pas tërmetit 21 shtatorit? Nga ajo që di unë nga pjesa e qeverisë që çdo godin që ka marrë dëmtime, i është çelur fondi dhe është në rekonstruksion e sipër, apo për shembull në BUP që pash ndërtesa që ishin miratuar nga ne në qeveri për rekonstruksion dhe ishin në rekonstruksion e sipër ditën që ka rënë tërmeti. Ka një lloj vëzhgimi që thotë që vihet re, po thonë ca njerëz që ka një lloj nguti për të shkatruar sa ndërtesa që janë konsideruar si dëmtuara rënd. Jo, më vjen keq. Ndërkohë që duhet bërë hetimi. Jo, më vjen keq. Unë nëse pallati është në formë leje dhe njëra nga anë DL-s ka rënë dhe ka ngel në këmbë vetëm kjo, duke rrezikuar jetën gjatë gjithë periudhës së kërkim shpëtimit të atyre punëtorëve që ishin atje dhe që ishin shqiptarë që të gjithë. Dhe pastaj të banorëve që lvizin aty natyrisht kjo duhet shëmbur. Prokuroria ka vajtur, ka bërë aktet e ekspertizë bashkë me OPG-t e tyre, oficerët e policisë gjyqësore dhe natyrisht që është shëmbur. Asnjë objekt që është shëmbur nuk ka dalë nga suaza e marrjes provave respektive në atë objekt. Është gënjeshtër e gjitha që janë shumë objekte pa marrë prova. Gënjej. Opozita thotë që një nga kërkesat që ka bërë opozita është të anullohen të gjitha PPP-t. Edhe paratë që kursehen të përdoren për të riparuar dëmet. Mustafa, unë jam marrë shumë gjatë me PVP-t apo edhe me koncesionet. Jam marrë shumë gjatë në cilësinë e kryetarit të Komisionit të Ekonomisë pas 2013, po edhe në qeveri. Gjatë kohës që ne merreshim me këto, ulërima më e madhe e opozitës, e atij që e drejtonte realisht edhe këtij zarit tjetër, ishte zarit kush? Ky që e drejton pra, kështu vizivisht. Ishte ulërima e tyre konsiston në gjë. Po cënoni gjendjen e sigurisë juridike të kontratave. Tani që ta ezaurojmë një herë mirë këtë lloj historie. Ka 2 tipologji të marrëdhënies së shtetit me privat. Njëra është koncencioni drejt për drejt, ku ai tjetri merr shërbimin dhe arkton tarifën drejt për drejt nga qytetarët, dhe këto janë koncensionet tipikisht të qeverive, Berisha, Meta më pas etj me radhë, dhe ka dhe kontratat partnerit publik-privat, të cilat ai vërtet ofron shërbimin privat, bën investimin, ofron shërbimin dhe shteti e paguan për atë afat kohor, pra e paguan nga buxheti i shtetit për atë afat kohor për cilin është kontraktuar.
Tani, unë jam marrë me këtë pjesën e parë në fillim, kur erdha hyra në detyrat jemra. E dini sa kam marrë këto kontratat e koncensionit, të shërbimeve, ku janë brenda gjitha, që nga karta identiteti pasaporta deri ka aeroporti i Rinasit. Gjatë vitit 2018, 16.8 miliard lekë të marra drejt për drejt nga qytetarët dhe një pjesë marrë edhe nga buxheti i shtetit, se kemi ndërhyrë ne për të ulur kostot e qytetarëve te koncencioni i skanimit. Nuk i pse veçore, ndas buxheti i shtetit, ndas qytetarët. E veçon tipologjia. Buxheti mbushet me lekët e qytetarëve. E veçon tipologjia e kontratës. Nuk e veçojmë. E veçon tipologjia. Me thënë drejtën, unë kam pasur qëndrim kundër koncenciona dhe vazhdoj ta kem atë qëndrimin kundër koncenciona. Edhe kundër PVP-ve. Dhe nuk më krijon asnjë lloj ndjesie kur flas për këtë gjë. Fare, absolutisht, kështu që i kam të gjitha njësoj. Po nuk jeni kundër PVP-ve. Po është tipologjia, do vi atje. Është tipologjia që i ndan në periudha. Ka një periudhë ku janë bërë kontrata koncencioni që i marrin lekët drejt për drejt nga xhepi i qytetarëve për atë shërbim që qytetari merr, ku janë arritur edhe çmimet. Në fund të mandatit e tjerë me radhë trashëgohen ke këto kontrata që i kemi ne tani, na kanë rënë ne për hise, dhe ka tipologjia që është tipologjia e dytë e partneritetit publik-privat. Që merren po nga xhepat e qytetarëve. Që merret po nga xhepat e qytetarëve. Jo Mustafa, nuk merren nga xhepat e qytetarëve. Buxheti merren nga buxheti i shtetit që krijohet nga taksimi i përgjithshëm. Po për ato ka dy lloje marrjesh. Për ato të tjerat e para vitit 2013. Ka edhe marrje tarife drejt për drejt nga qytetarët, ndaj qytetarit, nga xhepi i qytetarit, ka edhe taksim i përgjithshëm që involvohet atje drejt për drejt. Dakor? Që të jemi të qartë. Tani vim ke këto më të akuzuar dhe për cilat po thuhet anullohen. Kush të anullohet? Se e ka thënë Kryeministri dhe nuk do doja të bija në përsëritje, por po them. Kemi bërë koncencion e kontrollit shëndetësor, vjetor të qytetarëve. Ta anullojmë atë? E dini ku do shkojnë njerëzit? Atje ku e bënin para se sa të ofrojmë ne këtë instrument, tek privati. E dini se cili është çmimi dysheme tek privati? 80 euro. E dini sa shkon? 340 euro. Kanë takat qytetarët e Republikës së Shqipërisë ta paguajnë atje? Për ju ka qenë një PPP sukses. Në ç'kuptime sukses. Ka rezultuar një shërbim, për mua është një shërbim i domosdoshëm për qytetarin pa pagesë. Pa pagesë. Në qoftë se ka pasur pretendime për kompaninë që është përzgjedhur, t'i drejtohen prokurorisë dhe në qoftë se ka pas shkelje të mbajnë përgjegjësi nga i pari deri tek i fundit. As nuk e diskutoj këtë pjesë fare. A duhet jetë më eficient? Po, duhet jetë shumë më eficient dhe ministra prandaj po i rim mbi kokë. Nga mëngjesi deri në darkë asaj gjë. Iku. Këtë anullojmë. Koncensionin e sterilizimit të pajisjeve kirurgjikale? Atë të anullojmë. Okej, anullojmë. E dini sa ishte norma e infeksioneve postoperatore dhe operatore në QSU-të? Dhe sa është sot pas aplikimit të këtij partneriteti publik-privat? Ta anullojmë. Okej, si do ta bëjmë? Do rikthehemi ke bisturitë e vjetra? Do rikthehemi tek pajisjet mjekësore të vjetra? Iku dhe kë. Hemodializë. Ti lëm njerëzit pa hemodializë? A ti lëm? Si t'ja bëjmë? Prap nga buxheti i shtetit do përballohet, po me kosto shumë më të lartë se sa kjo që kemi aktualisht. Me kosto shumë më të lartë. Po e dini sa janë të gjitha këto? Mustafa, të gjitha këto koncencione për cilat po bërtet opozita? Dhe ca ekspertë të tjerë, se lexova dhe një djalë sot që nga pikpamja e të shkruarit më duk një djalë i ditur, i kulturuar, e di sa janë për vitin 2018? 8.2 miliard. Se është ajo shifra e frikshme 230 milion për njërën, 90 milion për tjetër. Ajo është për një periudhë 10-15 vjeçare. Nuk është për një periudhë vjetore. Ku ne, apo 2 vjetore, ku ne kemi krizën e goditjes së ngjarjes respektive. Këtë anullojmë. Ja më fal, këtë anullojmë. Se po i dëgjoj Milot Ballldren. Nuk bëhet Milot Ballldren. Nuk bëhet. E kemi thënë këtu e një muaj e gjysmë përpara që kur pam që kompania si përgjigjet dot kontratës. Për çfarë vazhdojnë këtë këngën e Milot Ballldren? Për çfarë vazhdojnë këtë këngën? Pse e stisin? Për çfarë? Për argument politik. Për çfarë thon? Jo bëri diferencë midis koncesioneve dhe PPP-ve. Ju them unë gjithë përbashkët koncesioneve dhe PPP-ve. Po ma thon. Në të dyja rastet, qeveritë kanë bashkëpunuar ose kanë ndihmuar ose kanë sponsorizuar, favorizuar biznese kliente që konsiderohen kliente, që vazhdimisht kanë një raport gati erotik me qeveritë. Po them me qeveritë, edhe gjatë koncesion, edhe kur u dhan koncesione edhe kur jepen PPP-t. Edhe kjo
ka dalë në evidencë, kupton edhe si një akt korruptiv. Sepse janë të njëjtat biznese që kanë qenë edhe me qeveritë e kaluara, edhe me qeveritë së Jo. Për shembull, të gjitha bizneset që kanë marrë koncesionet e kohës së qeverisë së Ali Berishës nuk kanë asnjë kontratë me qeverinë e re. Një. E dyta, të treja këto për cilat ju fola, pak më sipër, kontrata partnerit publik-privat që janë në shëndetësi, janë me kompani që s'kanë asnjë lloj marrëdhënie me qeverinë e Ali Berishës. Më pashme. Kjo është e para. E dyta, ju thoni marrëdhënie korruptive. Unë do doja shumë që në moment që themi apo japim këtë definicion fundit, do duhet që prokuroria të bëhet pjesë e kësaj historie. Pra prokuroria të hetoj një për një të gjitha kontratat. Dhe në djerinë time i ka hetuar dhe nuk ka gjetur shkeljen to. Në moment që ndodh kjo pastaj, vjen keq, po më duhet që ose unë, ose gjithkush tjetër që hedh apo ka një ide të tërhiqet minimalisht nga ideja për t'ju referuar asaj që është zyrtare nga institucionet e drejtësisë. Ka nevojë për të hetuar të tjera, të jetojnë gjithë. S'ka mund. E donin në tagrin tim personal apo e donin në tagrin tim si zonë Kryeministri, nuk kemi absolutisht asgjë për të fshehur. Le të jetojnë nga aja ke shëja, pas më të voglin diskutim. Këtë gatishmërinë në kupton edhe për këtë hapjen për të qenë të hetuar, kaq fort dhe kaq shpesh e keni thënë vetëm ju, Të gjithë e thonë, pse vetëm unë. Po tani, brenda gjysore ke thënë 4-5 herë, kështu që edhe mua m'pëlqen kjo gjë. Po sepse është një temë për cilën po flasim. Nëse flasim për gjë tjetër, s'mund ta them këtë gjë. Kjo është tema për cilën po flasim dhe po e përsëris. Për cilin do që ka dyshimin më të vogël mbi këto kontrata, partneriteti publik-privat i drejtohet prokurorisë, pa më të voglin diskutim. Pa më të voglin. Po ama, kur është mbyllur një çështje, mos ta përsërisin si kënga nuk ka. Unë jam gati ta bëj debatin për koncesionet dhe për partneriteti publik-privat në çdo studio televiziv dhe me cilin do. Po me cilin do të informuar. Me letra përpara, t'i hapim dhe flasim. T'i hapim, ato të hapim dhe buxhetin e shtetit. Të hapim edhe qytetet e tatimeve dhe taksave për të parë xhirot, për të parë edhe normën e fitimit. Po ja u them, sepse e kam bërë unë këtë bilanc. Duke u referuar bilancave të dorëzuara gjatë vitit 2018. Gjatë vitit 2018 që ishin më të certifikuarat e periudhës kur kanë bërë atë analizë. Norma e fitimit të koncesioneve të para vitit 2013 është 27-28% si normë mesatare, se shkon edhe në 50% në aeroportin e Rinas. Shkon deri atje. Po them është 27-28%. Norma e fitimit në të gjitha kontratat e partneritetit publik-privat tani, sipas atyre që janë depozituar në organet tatimor, 16.3-16.4%. Zoti Braçe, unë këtu bëj disa biseda spontane. Në fakt, po herë tjetër kur t'ju ftoj, do të kem letra përpara, do të kem shumë mirë. Pa më të voglin se ai është pasioni im, me letra përpara. Pa më të voglin diskutim. Ishte kënaqësi që u pata këtu. Faleminderit shumë edhe juve. Mirë, dhe kjo ishte biseda që unë pata me zëvendës kryeministrin e vendit, zotin Erion Braçe. Biseda tjetër do të jetë me Arben Malaj, deri dje antar i Këshillit Mbikëqyrës të Bankës Shqipërisë, por qysh nga dje është pezulluar dhe pritet vendimi i parlamentit. Në fakt nuk do flasim për të gjëra, do flasim për reagimin që qeveria dhe aktorët e tjerë në Shqipëri kanë pasur ndaj